Zonja. Zonja Zoti Balla. Tani, unë mendoj që duhet ja kursim publikut harximin e kohës dëm për diçka që kemi marrë shumë kohë. Duke mirë kuptuar kesh kuptimin tuaj për çfarë kemi dashur të kuptojmë gjithë bashku dhe çfarë ka kuptuar gjithë publiku në bisedimet e zhvilluara javën e kaluar në këtë sallë, unë duhet t'ju them që t'ju ri përsëris që nuk quhet proces dhe negociat që unë propozoj 4, ti nga ta përzjedh 2, largon 2 dhe mbeten 2. Se nuk quhet negociat kjo. Si mund t'i thuash tjetër që hajde negociojmë? Unë propozoj zotin Gjekmarka, i thonë ju, zotin Alibej, zotin Tabaku dhe zotin Duma, dhe unë po ju heq ju dhe zotin Gjekmarka dhe t'jemi detyruar që t'zgjedh për dhe presidenti është o zonja Tabaku o zonja Duma. Çu i bie? Negociat quhet kjo? Proces quhet ky? Ky është proces. Ky thoi, ma e puna presidentin ta zgjidhun. Edhe ta emërojnë, më mirë thoi e kështu dhe bim dhe kortër, ky është pozicion ju e, ju donit keni presidentin e Republikës, mendoni ju që ju takon për nuk e ditë si letë e nërësve. Kurse ne themi ndryshë? Bërëm, 11 kandidatë, kam gjuar nga mediat se gjithë s'kam parë, mund t'in sili zyrtarisht, të unë t'ju them po, për Finlandë kandidatë, mendoj që kështu, natyrshëm ma të që tha zonja Doda, dhe që u mendoj ka sens. Kjo nuk bën televizor. Edhe kam shprehur këtë, nuk kam histori që unë të filloj të marrë në përgoj emra njerëzi shumë nderuar, ky bën apo ky s'bën. Gjithë bëjnë. Ndoshta të gjithë asnjëri prej tyre s'bën, nuk e di se them dot. Por kjo nuk quhet negociat, që unë propozoj 4, ti o zgjedh 2, dy tjerët do kanë thënë. Këtë e kemi për avokatin e popullit. Kur të doni të fillojmë procesin e përzgjedhjes së avokatit popullit për këtë. Presidenti i Republikës jo. Presidenti i Republikës, presidentja e Republikës, nuk e dim kush do jetë, duhet të kaloj përmes një procesi më të gjerë. Në rast se doni të bëni një proces brenda vetes si opozitë, të vini dhe ky është diskutim që prej ditës parë, që kur jemi ulur në takimin e parë me dy grupet pa media, se me grupin tuaj ke qenë vetëm me media, kemi thënë që le të kalojmë direkt e emrat, propozoni ju, nuk do propozojmë ne kandidat në datë 30. Partia Socialiste e Shqipërisë, grupi saj parlamentar, nuk do të propozojë kandidat. Me shpresën se mund të ndodhi dhe ajo që tha zoti Mediu, mund të ndodhi, kujt di. Dhe mund të jetë një kandidaturë që edhe ne mund të përmes vendimarrjes sonë, as unë, as zonja Spiropali, as kolegët e tjerë, këtu nuk e kemi, natyrshëm jemi një parti politike që ka një strukturë vendimarrje. Do shkojmë atje tek ajo struktura jonë e vendimarrjes, kryesinë e Partisë Socialiste në grupin parlamentar, do i themi na kanë ardhur këto kandidatura, ti shohim pak, pastaj të vimë përsëri turi me ju. Mendojmë që ky kandidatura këtu apo kjo kandidatura këtu ka më shumë. Por nëse ju quani proces negociatash për zgjedhjen e presidentit që ju përcaktoni 4 dhe njëri nga ata 4 do jetë presidenti apo presidenta, kjo nuk quhet negociat. Dhe që ta kemi të qartë. Megjithatë, unë ende besoj e shpresoj që ne duhet vazhdojmë të takohemi ku të kalojmë direkt tashmë të lëm këto formulat. Diskutime konkrete, nuk ka limit. Mund vjet me 11 kandidatura, mund vjet me 5, mund vjet me 17. Këta mendojmë ne. A mendoni ju që njëri nga këta është ai që jeni të gatshëm të votoni? Dhe natyrshëm, ta sqaroj këtë çështjen e mbështetjes me firma. E kam thënë kur një javë më parë, edhe në fillim fare të procesit. Mbështetja me firma është në rast se do jeti kandidaturë që do të vijë nga ju, është në meritën dhe në
në drejtsinë e këtij procesi që të vijë me mbështetur nga firma, me firmat tuaja. Dhe natyrisht në rast se do bëjmë dakord edhe ne, zotimi im si kryetari i grupit do të jetë që 74 deputetët e Partisë Socialiste ta mbështesin. Edhe 20 firmëtarë të paktën do jetë një kandidat, një president apo presidenti që do ketë të paktën 94 vota në seans plenar. Dhe kjo është gjëja që jep kredibilitetin e dur procesit. Në rast se ju zotë Bej do e keni kusht të panegocueshëm formulën 421, le të japim përgjigje sot publikut që nuk kemi dakordsi së bashku dhe apeli im është për dy grupet e tjera parlamentare të opozitës që të vazhdojmë të negociojmë një listë emrash gjithë përfshirëse do të quaj unë, për të agjetur, jam i sigur që kemi plot mundësi të zgjidhim një president që, apo presidente që ta mbështesim, do shta jo të gjithë, po pjesa më e madhe për 84 vota në kuvend në Shqipërisë. Faleminderit, zonja kryetar. Besoj që për orarin dhe për datën ram dakord, do të që mos ta marr fjalën dy herë se kemi plot punë tjera për të bërë.